Këto janë pamjet që të ofron shëngjini këtë fundjavë, moti me diell dhe temperaturat e larta që kanë përfshirë vendin, ditët e fundit kanë sjellë shtim të numrit të vizitorve në Bregdet. Shëtitoria e plazhit dhe via bregdetare janë të populluara me qytetarë, ku dominojnë shqiptarët e Kosovës, të cilët vijojnë të jenë besnik ndaj shëngjinit. Favorizuar nga kushtet atmosferike, vizitorët thonë se kanë ardhur për të kaluar fundjavën në bregdetin e shëngjinit, pasi kjo zonë turistike i përmbusht në maksimum pritshmërit e tyre. E kemi banesën këtë që disa vite, edhe vim shumë shpesh prej Prishtinës, mirë, shumë mirë. Kjo është arsyeja edhe pse vendosëm ardhur, po detin, malin e kafër, dyat i kinë një vend, ajri, klima bregdetare, gjithçka është mirë. Po ne pa bregdetit s'kemi frymë, jemi rritme të. Ka favorizu koha? Koha këta ditë, 2-3 ditë ka që ka kryu atë imazhin e lëvizjes njërës. Ne, ja vlenë, sepse duke pas parasysh atë relijerin tu, koha është me shumë diell, edhe është për dishrujë që i këpa sërtia, po shalë dhe marën e masë. Fluksi të vizitorve gjatë fundjavave me diell në Shëngjin po i përgjigjet me shërbime dhe pushteti vendor e biznesi vendas, ku pastrimi i territorit kryesisht në zonat më të frekuentuara është i vazhdueshëm.